Komisioni për politikë të jashtme në Parlamentin Europian u bëri thirrje autoriteteve të Kosovës dhe Serbisë që të avancojnë në procesin e dialogut që ndërmjetëson Brukseli. Raportuesja për Kosovën, Viola von Kramon, vlerësoi përparimet e Kosovës në rrugën drejt demokracisë, por tha se duhen më shumë përparime në fushën e gjyqësorit në mënyrë që të shmanget ndikimi politik. Se i përket aplikimit të Kosovës për antarësim në BE, von Kramon u shpreh se kjo çështje varet nga reformat e brendshme, por dhe nga dialogu me Serbinë. Ajo ka të rrëhur vërejtjen se situata e sigurisë në veri të Kosovës është dhe përgjegjësi e BE-s. Ky dialog kërkon udhëheqësi dhe përkushtim të qartë, dhe nuk duam që Kosova të shihet si palë që është më pak konstruktive në dialog. Ndoshta duhet të forcojmë edhe praninë e ULEX-it në veri, po ashtu duhet të shohim se cilin rol duhet të luajmë në dialog. Në Parlamentin Europian kishte edhe propozime për kurzimin e vazhdimit të negociatave të antarësimit të Serbisë me BE-n me mbështetjen e sankcioneve ndaj Rusisë. Po ashtu, përsërit dhe njëherë thirrja për njohjen e Kosovës si shtet sovran nga 5 vendet e bashkimit Europian, që akoma nuk e kanë bërë një hap të till. Nga ana tjetër, presidenti serb Aleksandar Vučić u takua me ambasadorët e vendeve të Kuintit dhe përfaqësuesit më të lartë diplomatik të këtyre vendeve në Beograd dhe përsëriti se Beogradi është plotësisht i përkushtuar për dialogun me Prishtinën. Po ashtu, ai insistoi për formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe.